Acari ka trokitur, meteorologja tregon ndryshimin e motit pas ditës së mërkurë. Java e fundit e nëntori ka nisur në ndikimin e vranësirave dhe e kthjellimeve, por dy ditët e para do të jenë veçanërisht të ftohta, si pasojë masave ajrore të ftohta me origjinë nga veriu i Shqipërisë. Meteorologja e Meteoalb Lajda Porja ka bërë me dije se deri ditën e mërkurë moti do të jetë përgjithsisht i kthjellët në bregdet dhe në zonat të ulta. Në të njëjtën ditë do të shtohen vranësirat, duke bërë që deri të premte një pjesë e mirë e territorit të rrezikohet nga rreshjet e shiut dhe në zonat malore nga rreshjet e dëborës. Fundjava pritet të ketë shtim të vranësirave duke sjellë rreshje shiut dhe dëbore në zonat malore. Duke nisur nga mërkura në vazhdim pritet një rritje graduale temperaturave deri në vlera minimale pozitive. Vlerat maksimale do të ngriten deri në 16 apo 17 gradë Celsius. Pjesa e dytë e javës pritet të sjellë gjithashtu shtim të intensitetit të erës dhe dallgëzim të lartë në britjet detare. Edhe në Kosovë e Maqedoninë e Veriut deri ditën e mërkurë janë parashikuar kthjellime, ndërsa në vazhdim rreshje shiu dhe dëbore.